Përshëndetje nga sofra shqiptare. Sot motra doshura me ju dëndoj një recetë të baklavës, cila përgatitet shumë shpejt, baklavë me fetë gatshme. Unë jam duke përgatitur për mysafir, sepse nesër kam për iftar dhe dua që ti pres mirë me baklavë, mirëpo dua që të bëj një baklavë pa lodhje, dhe kjo është receta asaj baklave, cila përgatitet shumë shpejt dhe bëhet e shishme. Besoj se kam ju pëlqyer receta, kur ta shef një video në vazhdim. Filloj me përgatitjen. Gjithçka që na duhet për përgatitjen e baklavës janë 1 kg me pekë të gatshme, të cilat janë për baklavë. Na nevojiten rreth 500 g me gjalp të shkrirë. Pra lynin e kam shkrirë dhe kam lënë që të ftohet. Na nevojitet një shkop i hollë. Unë këtë shkopin e hollë e kam marrur nga varset e rrobave, ja kam largu pjesën e poshme, do më shërbej për palosjen e petave të baklavës dhe tepsinën e kam lyer me gjalp. Filloj me përgatitje. Në fillim marrim vetëm njërin paketim të petave, kështu dhe e hapim, kurse paketimin tjetër e lajmë në kesën e najlonit, që mos të thahen korët, se shumë shpejt bëhet thahje e korëve. Bëjmë kështu, i hapim, dhe i lajmë të hapura petat në njërin skaj tavolinës së punës. Marim njërën petë, sepse shumë letë coptuhen petat. Marim njërën, tjetërën pjesë të petave e vendosim kështu në njërin skaj tavolinës së punës. Hapim petën, marim nga gjalpi kështu me anë të një brushe dhe lyjmë vetëm njërën pjesë, gjysmën e petës kështu me gjalpin e shkrirë. Pra mund të zëvendësoni gjalpin dhe me margarinë, mirë po me vaj asese, sepse baklava do merë me erë shumë të keqë, në qovë se përgadisim me vaj, mundohemi që ta lyjë gjdo të cepë. E palosim në këtë mënyrë. Mundohemi që ta bëjmë baraz, duhet kemi kujdes, sepse petat shumë letë softohen. Në këtë mënyrë bëjmë palosjen. Tash e lyjmë dhe pjesën tjetër. Pjesën e palosur. Mundohemi që gjalpin ta përhapim mirë nga të gjitha anët. Përhapur mirë. Përsëri e palosim në 4. Pra këtë baklavë mund të përgatisim dhe fillestarët në kushinë. Lyjmë pjesën e 4. Shto e përhapim. Lësoj se shumir. Marim shkopin dhe fillojmë që të bëjmë rrokollisje. Pra, kjo shkopi hollë dhe rrokollisja bëhet shumë lehtë dhe një pjesë nuk e rrokollisim, e lajmë kështu dhe pak kështu me duar e ndrydhim petën. Shumë mirë, largojmë shkopin dhe bëjmë palosjen. Pra, kështu në fund të një rrethi. Dhe i vendosim në tepsinë copsat e baklavës. Kështu në mënyrë të një do veproj me gjithë petat. Marim petën e dytë dhe në mënyrë të një do veproj me të gjitha, duke lyer gjysmën e petës, kështu me anë të një brushe, mundohemi që ta përhapim gjalpin mirë, erat lynit në shumë e sheshme,
Dhe pas pjekjes, kur përvluhet kjo baklav, bëhet shumë e sheshme në qofë se përgatit në zy. Unë kam të linë fshatin për të rast, vërtej do dale shumë shumë e mirë. Ta shë bëjmë paleusjen. Dhe pjesën e dytë, që do e lyre, unë duhem që ta përhapi, lyni mirë. Dhe pjesën e katër, besoj se është mjaftueshëm. Dhe ta shbëjmë rrokollisjen. Mirë po do e bëjmë nga ona e zgjatur dhe jetë më mirë, më e madhe dhe del copa. Shkoj rrokollisjen në shkop. Dhe e bëjmë dridhjen e petës, një pjesë nuk e rrokollisjen. Pra shumë mirë është bërë dridhja. Ja, pra, shfërnuar shumë shumë mirë. E vendosim në tepsi dhe në mënyrën e njëjtë vazhdojmë tutje. Kemi përfunduar me gjithë petat e baklavës, i kam bërë në formë rolle. Këtë baklavë jam duke përgatitur, nesër kam për iftar, mysafir dhe për më shumë persona. Kjo baklavë është shumë e përshtatshme dhe del shumë e mirë. Zakonisht, kur kam mysafir, përgatisem vështira të ndryshme. Kur e di që do vinë, përgatisem vështira kështu të mira, të sheshme dhe gjalpin e ngelur se për do i li copat e baklavës. Do munduhem kështu anësore që të bëj lyrjen e gjithë anësoreve. Mënyrë të njëjtë do veproj me gjithë copat. I kam lyer gjithë copat e baklavës nga pjesët anësore. Gjatë përgatitjes e kam nxehtë furrën në 250 gradë dhe para se ta fus baklavën në pjekje e kam ulur temperaturën në 180 gradë dhe baklavën do e pjekje në temperaturë 180 gradë për gjysë ore 40 minuta. Varet zakonisht nga furra juaj që bëhet pjekja. Gjerisa baklava është në pjekje, ne përgatisim sherbetin. Për atë baklavë na nevojiten 1 kg 200 gram me sheqer. Është mjaftueshëm ajo mos e sheqerit. E hedhim të tërë sheqerin. Dhe i ashtoj 620 ml me ujë. Dhe një vanilë sheqeri. Dhe i zim zjarën dhe në temperaturë mesatare e zim shërbetin duke e përzier vazhdimisht gjeri sa shërbeti fillon që të vloj. Shërbeti ka fillu që të vloj, atëherë morim një gjysë më limoni dhe i ashtridhim lëngun. A mundohemi të ashtridhim lëngun e gjysë më limonit komplet dhe sëjë së është mjaftushëm. Dhe e ullim temperaturën pak. Tash është temperatura maksimale dhe shërbeti ka fillu që të vloj. E ullim temperaturën pak mes stultës dhe të mesmës dhe shërbetin e zi për 15 minuta në këtë temperaturë. Shërbeti është zier 15 minuta e largojmë nga zjarri. Shërbetin pasi e kemi largu nga zjarri, ja hedhim gjysëm filxhani me ujë dhe kështu e përzi masën. Uji dhe lëngu i limonit ndihmojnë shërbetit që mos të kristalizohet.
Tash do e largoj dhe baklovën nga zjarri. Baklovën e kam largu nga zjarri, ka një aromë jashtëzakonisht të mirë. Tash do ja hedhi shërbetin. Pro shërbetin nxehtë baklava e nxehtë dhe në këtë mënyrë do fitoni një baklavë të shkrep. Ja hedhim kështu shërbetin. Garush dhe munduhemi në çdo pjesë të baklavës të hedhim shërbet. Pasi baklavës ja kemi hedhur shërbetin, atëherë tepsinë ku ndodhet baklava e mbulojmë me një tepsi tjetër dhe lajmë kështu që baklava të merë shërbetin dhe të ftohet. E lajmë dikon për 15 orë. Baklava është ftohur, e ka marrë shërbetin plotësisht dhe tash do e përgatisim kremin që t'ja hedhim sipër. Filloj me përgatitjen e kremit të baklavës. Shtu në një enë të madhe hedhim 500 ml me ajë të ëmbël apo hofla të ëmbël dhe ja shtojmë mascarpone. Gjithsej do ja shtoj 250 gram me mascarpone. Pra do e bëj një krem më të fort, më të shishëm. Kur ta përgatisim kremin, mascarpone e largojmë 5-6 orë më parë nga frigoriferi. Nuk ja hedhim direkt, pra do zbutet dhe më të mirë do e bëj kremin kështu, se nga frigoriferi është shumë e fortë. Dhe masën do e përzi mirë me mikser gjërësa të formohat në shkumë e fortë. Kam përzier mirë masën, e kam fitu një shkumë të fortë. Tash e marr një të tillë si kjo që është për dekorim, për shllak. Ju mund të përdorni dhe kese najloni, qoftë nuk keni, dhe e kalojmë masën me ajkën e ëmbël dhe me mascarpone. Kështu, me një shpatull shumë lehtë mund ta kalojmë të tërën. Dhe tash se cilën pjesë të baklavës duhet dekoroj me kremin e përgatitur. Vërtet, është një shije shumë e mirë e si kremit, kombinim i ajkës me mascarpone, dhe në mënyrën e njëjtë veproj me gjithë copat e baklavës. I kam dekoruar gjithë baklavat sipër pjesët e baklavës, me shllokin dhe me mascarpone, tash marrora të bluara, dhe tek se cila hedhi sipër ojkës. Ja japi një shije dhe një pamje unike. Dhe sipër orrave do vendosim nga një karanfil të thotë. Unë i kam blerë në Turqi, kurse ju mund të gjeni këto tek dyqanet e turqëve. Qofse doni, mund që mos t'ja vendosni, por me të vërtej do del shumë e bukur dhe do i jep aromë të mirë baklavës karanfili, sepse cila vendosim nga një. Dhe baklava është gati për servim, sonde do e servoj për iftar, mirëpo do e ndoj kështu një pjesë që ta shihni dhe ju se si ka dalë. Do i largoj një ose dy pjesë. Ja dhe si duket baklava motra dashura, një ëmbëlsirë shumë e shishme, sidomos gjatë muajit Ramazanit shkon shumë. Mund ta konsumojmë pas iftarit me limonadë, vërtet është e mirë. Gjithë ju motra që përgatisni në këtë mënyrë baklavën, ju bëft mirë, kurse ju motra që më ndjekni vazhdimisht në receta, ju falinderit, Zoti ju pranof lutjet dhe ditën e agjerimit, mirëmbeqin nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.